Për këto dhe të tjera do të flasim me juristin Valdet Hoxha, që është vetëse në këtë emision virtualisht. Unë gjatjeta, zoti Hoxha, kënaqësi që flasim bashkë. Përshëndetje, faleminderit. Konkretisht do doja të filloj me deklarimet që ka bërë në një takim me qytetar ish presidentja e vendit, tashmë prisja e listës së Lidhjes Demokratike të Kosovës për zgjedhjet e 7 qershorit, se ka dyshime për takimet mbyllura në mes të Kurtit e Vučićit. Çka do më thënë kjo, me qenë se jeni jurist, zoti Hoxha, dhe njeni edhe politik bërjen, keni përvojë, çka do më thënë kjo, kur diskutohet nga një ish presidente për kryeministrin, për takime për cilat ai nuk i ka treguar as presidentes së vendit se çka kanë folë me orë të tëra? Natyrisht që ky diskurs politik tashmë që do të shpërfaqet, që po e shohim që po shpërfaqet dhe ka filluar si i tillë në fushatën parazgjedhore, natyrisht është një shqetësim i madh dhe duhet të jetë një shqetësim i madh, sepse nuk vjen nga një zyrtar komunal në atje në periferi të gjërave, por vjen nga e para shtetit, dhe kur kem parasysh që e para shtetit është personi më informuar në vend për proceset politike, shoqërore e sigurisë, atëherë vërtet është shqetësuese nëse ngritet një pretendim i tillë i takimeve të cilat nuk kanë qenë transparente, nuk kanë qenë publike dhe kanë zgjatur me orë të tëra, dhe natyrisht dihet natyra diskutimeve me Vučićin dhe me Lajçakun, pra supozojmë që mund të ketë bëj me çështjen e rregullimit dhe implementimit marrëveshjes Ohrit dhe Brukselit. Prandaj, me atë sa tha zonja Osmani, unë pres që në ditët në vijim të sqaroj edhe më tutje dhe pse jo është momenti ndoshta që edhe qytetarët njihen me në plotni, pavarësisht që detajet nuk mund të njihen nga të gjithë qytetarët, por me natyrën e diskutimeve dhe me përmbajtjen në kuptim të formës dhe të orientimit të dialogut, patjetër që duhet të njoftohemi nëse kryeministri i Qeverisë të Republikës Kosovës ka diskutuar edhe pa dijenin e presidentes vendit, pra vërtet është një pretendim serioz dhe një alarm për fushën e dialogut me Serbinë, si një fushë shumë e rëndësishme drejt shtetformimit dhe shtetëndërtimit dhe rrumbullakësimit suverenitetit vendit. Prandaj janë tema që do të zgjojnë interes shumë të madh tek qytetarët dhe po shihet që do të ketë tema të tilla, do të hapen tema të tilla dhe shihet edhe ndoshta edhe arsyeja vërtet e refuzimit të shumicës për riemërimin apo rikandidimin e zonjës Osmani për një mandat të dytë. Pra duket që qeveria ka kërkuar, pra shumica ka kërkuar një kandidate që merret me punë lokale, siç u shpreh zoti Abdigjiku gjatë fazës së diskutimeve për formimin e institucioneve, pra një presidente që merret me zjarr fiksat, e jo një presidente që është në niveli të tillë çfarë ftohet, dialogon dhe mbron qëndrimet zyrtare të Republikës Kosovës dhe qytetarët e saj. Pra ka shumë interes të ndëgjojmë këto çështje të cilat nuk kemi pasur mundësi të ndëgjojmë, dhe kjo në një tjetë si njoftim dhe korrigjim për eventualisht lëshimet e bëra në kuptim të transparencës ndaj qytetarëve, po ashtu tjetër preventiv për dialogun dhe për takimet e ardhshme në fazën që po hyjmë. Tani, zoti Kurti nuk po flet, zoti Hoxha, nuk po jep hollësi, të paktën deri me tani nuk ka folur në lidhje me këtë temë. Por nëse kthehemi në retrospektiv nga motoja e famshme, jo negociata, vetëvendosje, çka do të thënë nga jo negociata, vetëvendosje deri te takimet eventuale të fshehta në mes të Kurtit e Vučićit me prezencën e Lajçakut. Çka do të thënë për besimin qytetar? Po, parimisht ato deklarimet e Kurtit në opozitë dhe lëvizjes vetëvendosje natyrisht shihet që kanë qenë vetëm një lloj strategjie për të ardhur në pushtet,
sepse përveç se ka pasur dialog, madje ka filluar dialogun me zotit Kurti dhe përfaqësuesve të Serbisë, pa i përmbushur kushtet që vetja ka vënë vetes zoti Kurti, pra kërkimfalja, dëmshpërblimi, gjetja e eshtrave të zhdukurve, pastaj kushte tjera të cilat duhej paraprakisht të përmbusheshin për të takuar me ta. Dhe ne kemi pa që me të ardhur në pushtet zoti Kurti ka filluar takimet. Tani po dëgjojmë nga presidentja e vendit që ka pasur edhe takime nëse janë vërteta me orë të tëra e që nuk është njoftuar as ajo për mbajtjen. Prandaj këto janë zotime të pambajtura të zotit Kurti dhe duhet korrigjohen në kuptim të mbajtjes së përgjegjësisë politike, pra duhet ta kenë qartë qytetarët gjatë ditëve tashme dhe gjatë ditës së votimit, nëse duan transparencë apo nëse duan që të flet dikush në emër të tyre në takime të mbyllura pa transparencë në dur. Prandaj edhe sfundi zonja Kallas na njoftoi opinionin publik, u deklarua hapur se po të mos kishte zgjedhje tani në Kosovë, vetë se kishin dhënë aprovimin për të takuar kryeministri i Kosovës dhe presidenti i Serbisë. Prandaj zoti Kurti nuk është përmbajtur asnjë zotimi të kohës sa ka qenë në opozit, por përkundrazi ka shkelur gjitha zotimet, ka vazhduar dialogun dhe nëse është e vërtet, po e potencoj, sepse nuk kemi informata të sakta natyrshëm, që edhe ka pasur edhe takime të palajmëruara, takime të mbyllura me orë të tëra, pa transparencën e dur, kjo është një alarm që duhet zgjojë së pari liderët e partive politike të cilët ngarojnë zgjedhje, që ta trajtojnë në fushat këtë temë, pra të premtojnë për transparencën e duhur gjatë këtij procesi krucial dhe kardinal për rrumbullaksimin e shtetësisë së Republikës së Kosovës, sepse ne kuptojmë që nuk mund t'i dimë detajet teknike të negociatave, por mbi frymën dhe orientimin e këtij dialogu dhe mbi pranëshmërinë apo jo të 7 pikave të orientuara, të artikuluara në marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, duhet të ketë transparencë plot dhe pse jo edhe raportim në Kuvendin e Republikës së Kosovës, siç ka qenë praktik raportimi kohëpaskoshëm i bartësve të këtyre negociatave në të kaluar në afërt. Tani, zoti Hoxha ju folët për çështje transparence, për zotin Kurti, por a mund të kërkojmë më tepër transparencë edhe nga zonja Osmani, meqense këto pretendime i ka bërë në takime me qytetar, a do duhet që edhe ajo të ofronte më tepër transparencë, më tepër të dhëna, kam fjalën, në lidhje me pretendimin për takim të fshet për orë të tëra në mes të Kurtit, Vučićit dhe Lajçakut? Vërtet edhe unë kam këtë dilemë, pra a do të njoftoheshim për këto takime të mbyllura në qoftë se do të kishte një mandat dytë zonja Osmani. Pra kjo pyetje mbetet pa përgjigje, por të paktën tani më jemi në këto rrethana dhe interesi ynë si qytetar, si publik, si opinionist është që të njoftohemi me eventualisht ato mangësitë e procesit të dialogut me Serbinë, në mënyrë që ne kemi interes që të përmirësohet kjo ecuri e dialogut dhe natyrisht që edhe zonja Osmani do duhet ishte më transparente gjatë kohës kur ishte para shtetit, sepse ne kemi parë që shpeshherë ndoshta i ka materializuar edhe vullnetin e shumicës në Kuvendin e Republikës Kosovës, ka fjalën për mosemërimin e kryeprokurorit shtetit pas deklarimit hapur të zotit Kurti në Kuvend që nuk do ta pranojnë emërimin e të njëjtit. Prandaj po do duhej transparencë nga dy palët, por tani jemi në këtë citat, jemi ku jemi dhe ne duhet të presim që të kuptojmë më shumë rreth këtij procesi
që ka ndodhur deri tani me qëllim të preventive se ndonjë gabimi eventual me hapa gjatë fazës së ardhshme të negocimit dhe të kujtesës për barkësit të ardhshëm të këtij procesi kaq delikat vendit, që megjithatë çdo takim mund të mos jetë publik në kohë të caktuar, por herdo kur do gjërat e rëndësishme të shtetit bëhen publike, njoftohet opinioni publik dhe kjo besoj është mirë të informimit publik, transparencës dhe unë jam shumë i lumtur që zoni Osmani ka filluar që të shpalos ato pretendime të cilat ajo mendon që nuk kanë qenë veprime të paktën të duhura apo jo më të mirat e mundshme, prandaj pres një artikulim ndoshta më të zëshëm dhe gjatë ditëve në vazhdim me qëllim të afirmimit të mëtejt kësaj çështje, sepse edhe pas zgjedhjeve çështja e dialogut do të jetë temë kryesore dhe ta kenë qartë gjithë që bartin këtë barë, që flasin në emër të qytetarëve, në emër të popullit të Kosovës, dhe transparenca është minimale ajo që duhet ofruar atyre, sepse janë çështje që vendoset për fatin e secilit nga ne. Okej, dua të kaloj në çështjen e listave për deputet zoti Hoxha. Unë e kuptoj prezumimin e pafajësisë, përderisa të mos ketë një vendim të prerë nga gjyqësori. Megjithatë, kur partitë politike flasin për drejtësi, vetting, luftë kundër korrupsionit, si është e mundur që të njëjtat subjekte politike të na sjellin lista me kandidat të cilët kanë telashe me ligjin në një apo në një tjetër formë. Drejtori i Institutit për Drejtësi, Ehat Miftaraj, ka jap të dhëna, kemi transmetuar dje, për numër të madh të kandidatëve që kanë telashe me ligjin, 20-30% e listës së vetëvendosjes. Ai ka thënë se mban bajrakun vetëvendosja me kandidat me raste penale. Por çka do të thënë kjo për aspektin moral përballë votuesit, qytetarit të Kosovës, të kërkosh drejtësi dhe të futesh në listë kandidat që e kanë shkel ligjin? Po vërtet është çështje më shumë etike dhe morale, sepse dhe tregon që qeveria, domethënë qeveria ardhshme do të krijohet nga një apo më shumë parti politike, në parim nuk kanë drejtë morale që thirren në ligjshmëri, në sundimin e ligjit, sepse në parim kanë shkelur me të dy këmbët këtë parim gjatë kësaj periudhe kur kanë hartuar listën me kandidat për deputet të cilët eventualisht kanë probleme me ligjin. Pra unë nuk kam ndonjë informat për secilin veç e veç nëse janë me akt akuza, janë në fazën e hetimeve apo të dënuar, por ligji thotë qartë që çdo qytetar, çdo kandidat që ka qenë i dënuar mbi një vit me 3 vitet e fundit mos ka drejt. Prandaj unë shpresoj që të paktën mos kemi kësi raste të kandidimit, ndërsa për ata që eventualisht janë në fazën e hetimit ose ka akt akuzë ndaj tyre, kjo mbetet çështje etikës së partive politike dhe kjo duhet të shërbejë qytetarëve që të analizojnë listën dhe të ndëshkojnë me votë ato partitë të cilët kanë në listë të tyre qytetarë që kanë kandidat që bien ndesh me ligjin, sepse nesër mund të qeverisemi nga këta kandidat e të cilët vetë kanë probleme me ligjin dhe natyrshëm që nuk mund presim që të jetë interesi tyre për ta vënë këtë vend në kornizën e funksionimit ligjor, por natyrshëm që do të ketë vend dhe interesi personal në hartimin e politikave të ligjore në pas zgjedhjeve. Prandaj është shqetësuese shumë kjo çështje. Kosova nuk mund të kthehet mbrapa ta lëndojë demokracinë duke kandiduar njerëz që kanë probleme me ligjin. Duhet që një herë e mirë partitë të disiplinohen dhe të vetëdijsohen për rëndësinë e listave të pastra, sepse kjo është një indikator se si pritet ato partitë të qeverisin
pas zgjedhjeve. Pra është tani më kemi listat, është në dorë qytetarëve që t'i ndëshkojnë ata që mendojnë që bien ndesh me ligjin dhe t'i votojnë ata qytetarë dhe këti kandidatë të ndershëm që vërtet e vën interesin e përgjithshëm para interesit personal. Apo dëshmojnë partitë politike në Kosovë, zoti Hoxha, se ligji është vërtet si llastiku, se mund të interpretohet si t'ju konvenoj por të arritur qëllimet politike? Fatkeqësisht disa prej tyre me vendosjen e kandidatëve që eventualisht mund të kenë probleme me ligjin, edhe mund të krijojnë perceptimin e tillë, pra të shprehjes famshme zotit Ladrovsi që ligji është si llastiku. Fatkeqësisht nuk do duhet të ishte kështu, por ja që me kandidimin e eventualisht kandidatëve që kanë probleme me ligjin ose që mund të kenë akt akuza eventualisht apo hetime ndaj tyre, natyrshëm që shkelet një standard pavarësisht që në parim ligji e lejon, sepse derisa nuk ka një vendim të formës prerë, natyrshëm që kemi prezumimin e pafajësisë dhe askush nuk mund të paragjykohet dhe të pretendohet se ai është i fajshëm deri në plotfuqishmëri, por natyrshëm që duke marrë parasysh që edhe ligji bazën e ka në të drejtën morale, etike, në drejtën zakonore, atëherë është ngushtësisht e lidhur etika me anën ligjore dhe do të ishte i lënduar edhe procesi zgjedhor në qoftë se ka të tillë nëpër lista dhe kjo natyrshëm që do duhet merrte votë ndëshkuese nga qytetarët. E qartë. Çka për qytetarin që thotë të gjithë janë njësoj? A janë të gjithë njësoj në sytë e ligjit? Ne i kuptojmë se çka është ligjore, çka është legjitime, çka është drejtë të gjitha, por çka për qytetarin që nuk di ta bëj dallimin duke u bazuar nga përgjithësimet, duke u bazuar nga shembuj tipik në listat caktuara, pastaj të përgjithsoj të 110 kandidatët. Cila është këshilla juaj ligjore, juridike, në cilësi avokati, që të jeti kujdesshëm qytetari votues? Po shiko, fushata zgjedhore është dizajnuar si të tillë që t'i shpalosin programet zgjedhore dhe premtimet partitë politike. Dhe natyrshëm që si vëzhgues të kësaj gare qytetarët duhet e kuptojnë përmes partive të ndryshme dhe analizës të debateve të ndryshme, të opinioneve të ndryshme. Pra, këto informacione për përfshirjen eventual të kandidatëve me probleme ligjore të bëhen informacione publike. Dhe kështu qytetari informohet për ata kandidatë të brenda listave të caktuara të partive të caktuara dhe prandaj duhet t'i ndëshkoj. Nuk ka mënyrë tjetër qytetari që të verifikoj zyrtarisht nëse këta kandidatë, madje është edhe pamundur fizikisht numër kaq të madh kandidatëve. Por kjo duhet bëhet në bazë të informimit publik, prandaj është edhe dizajnuar fushata që qytetarët t'i njoftojnë për programin e tyre, për pritjet që mund të kenë ata për rastin kur një parti politike mund të vijë dhe të fitoj besimin qytetar, prandaj nuk është që nuk kanë informacion të duhur qytetarët, mjafton që për disa ditë të përcjellin debatin publik dhe programin e partive politike dhe të kuptojnë që cila parti ka kandidatë të tillë që kanë probleme me ligjin. Pra është një informacion lehtësisht i qasshëm dhe është publik dhe i shpalohet madje edhe vije si informacion mendimin e partive rivale. Secila për njëra tjetrën mund të dalë në pas, sepse gara është shumë relativisht e ashpër mes opozitës dhe shumicës, prandaj po besoj që nuk do të jetë asgjë e pazbuluar, asgjë e pavrejtshme në kuptim të kandidimit dhe të ofrimit të programit, pikave programore. Prandaj qytetarët duhet jenë vëmendshëm sepse mosvëmendja, siç është mosnjohja e ligjit që dëmton, nuk mund thirret asnjë qytetar në kryen e veprave penale duke u thirrur mosnjohjen e ligjit, po ashtu edhe te qeverisja
mosnjohja e fakteve të përgjithshme të kandidatëve dhe të partive politike që synojnë qeverisin me qytetarët për 4 vitet e ardhshme dëmton. Pra është në dëm të qytetarëve, prandaj duhet të jenë vëzhgues aktiv të proceseve politike, sidomos në fushatë zgjedhore, prandaj edhe është dizajnuar si e tillë fushata, dhe të vendosin me mendje ditën e zgjedhjeve për përfaqësues të tyre në Kuvendin e Republikës Kosovës, cilët pastaj formojnë qeverinë dhe ata qeverisin në emër të tyre. Unë ju falenderoj shumë për kohën që ju keni ndarë për ne në kuadër të këtij emisioni. Zoti Hoxha, për mua kënaqësi shumë që folëm bashkë dhe që i pranuam pikpamjet tuaja profesionale. Faleminderit për mundësinë. Kënaqësi shumë.